12 mjete të policisë së rendit patrullojnë çdo ditë në drejtorinë vendore të policisë së qarkut të Korçës, ku 6 prej të cilave patrullojnë vetëm në komisariatin e Korçës, si komisariati më i madh në juglindje të vendit. Të 12 mjetet janë në shërbim policor çdo ditë dhe gjendja e tyre motorike dhe gjenerike duke në përqindje të madhe e mirë. Nga këto 12 mjete, patrullimi më i vjetri për sa i përket vitit të prodhimit daton në vitin 1996, ndërsa më i riu është prodhuar në vitin 2013. Pavarësisht problemeve të vogla që mund të hasen, mjetet riparohen në servise dhe më pas janë sërish në teren. Burime zyrtare bëjnë me dije se me këto mjete është mbuluar 100% zona urbane dhe rurale, duke përfshirë këtu edhe fshatrat periferik të 6 bashkive të juglindjes. Duhet thënë nga ana tjetër se vështirësia hasen në zonat e thellamalore, aty ku këto mjete kanë vështirësi për të shkuar në kohën më të shpejtë të mundshme për shkak të terrenit të vështirë malor. Kjo edhe për vetë faktin se nuk ka mjete të përshtatshme për të tilla terrene të thyera. Të vetmet mjete nga të 12 në total në shërbim të policisë së rendit që kanë në dispozicion Drejtoria Vendore e Qarkut të Korçës, duket se problemet më të shumta lidhur me defektet e tyre i hasim në mjetet e tipit 4+1, që janë të vit prodhimit 2008, mjetet e cila kanë ardhur pranë kësaj drejtorie në vitin 2010.